Melisa demaskon hapur Ledianën, personi më fallcu në emision është ajo. Sigurisht, shumë të papritura pati edhe nga fjalët e Melises në program, ku më tej ajo shprehur edhe për personin më fallcu që është në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe sigurisht nga vajzat ajo mendoj që Jasmina ishte personi i vetëm i cila kishte hyrë me qëllime të qarta për të gjetur dashurinë e jetës dhe i bëj vërtet qefi që ajo u lidh më në fund me Antin. Ndërsa për sa i përket personit më fallco, ajo u shpreh Lediana. Pasi unë tha, di shumë gjëra dhe flas me baza, dua di dhe fakte, por nuk dua t'i nxjerr pasi unë si jam askushi për të nxjerr diçka për jetën e saj. Por shumë shpejt asaj do t'i mbaroj loja që ka nisur dhe të gjithë do t'a shihni Ledianën e vërtet. Unë shpresoj të mos i dal, por jam shumë e sigurt sepse ajo ka hyrur që në fillim duke bërë loj dhe nuk e kuptoj dot nuk e shoh pse shtiret aq shumë.